Një dron ushtarak amerikan MQ-9 u rrëzua të mërkurën nga rebelët Houthi të Jemenit, thanë dy zyrtarë amerikan dhe grupi rebeli lidhur me Iranin. Washington ishte në gatishmëri të lartë lidhur me aktivitetet e grupeve të mbështetura nga Irani, ndërsa tensionet rajonale vazhdojnë të thellohen mes luftës së Izraelit kundër Hamasit. Një zëdhënës ushtarak i lëvizjes Houthi tha përmes një deklarate se ata kishin rrëzuar dronin në hapësirën ajrore mbi ujërat territoriale të Jemenit. Në vitin 2019, rebelët Houthi rrëzuan dron amerikan në dy raste të veçanta në Jemen. Pentagoni ka dërguar mira trupa në rajonin përpjekje për të frenuar përhapjen e konfliktit, përfshirë dy aeroplan mbajtëse. Disa nga ato trupa kanë shërbyer në detin e Kuq. Muajin e kaluar, një luftani amerikan eliminoi 4 raketa dhe më shumë se një duzin dronësh të lëshuar nga rebelët Houthi në Jemen drejt Izraelit.